për 695.000 pensionist, është vetëm 4%. Pra të marim kazu si rritën shmjet e ushqimeve gjatë vitë 2023, 20%, kompensimi që bën qeveria është vetëm 4%, 16% që tjetër është kosto shtes, që do të apërballoj konsumatori pensionist në kurizin e ti. Dhe çdo thot që ishte i varfër pensionisti, si pensionisti është i varfër, nuk hyte shtresa asë mesme, hyte shtresa e varfër, të ardhurat ulta, varfërot akoma dhe më te. Tjetër gjë që duhet të them, 695.000 pensionist, me këtë 80.000 lekshin, e dini sa është vlera totale, shuma, është 26 milion euro. Se këtu hynë pasaj kaska para qeveria. E dini ku shmer 25 milion euro, pra vetë 1 milion euro më pak? 4 kontratat koncesionare në shëndetësi. A i sterilizim, a i laboratorit, a i check-up, që ne dimë se çfarë është. Që mua më nxjerr 7 zanë, e një femër e nxjerr me prostatë. E dimë shumë mirë se çfarë është. Ana abuzime fondit buxhetor, vija dhe hapur. Kemi denoncuar prokuroria kështu me radhë. Pra, 4 koncesionare të shëndetësisë, me hijet forta dyshimi, marrin njësoj se ata pensionistët. Pra pakoja, pra çfarë do marrin 2023-shin? Nga buxheti i shtetit, nga taksa paguesit shqiptar. Këta koncesionar është njësoj me këtë pakon që do marrin 695.000 pensionistë. Do t'i marrë një kazus tjetër, pra me shifrat, e vetë qeverisë. Kemi 65.000 familje me ndihmë ekonomike. Kemi edhe 70.000 familje me personat aftësitë kufizuar. Pra 135.000 familje, jo individ, familje. Nga kjo pakoje, disa marrin tan total? 9.9 milion euro. A i dini se kush merë më shumë se këta? Gjatë vitit 2023. Do të marrë inceneratori i Tiranës që ka pronarët në Arrati, do marrë 11 milion euro. Pra kur ne flasim, a ka mundësi arka i shtetit? Po më i ka mundësi arka i shtetit. Duhet thjesht mirë menaxhim. Duhet drejtësi. Duhet përgjithshmëri. A do dilim sot e të themi, qeveria duhet të jepte 500 euro për muaj për çdo familje shqiptare? Kjo është e pamundur. Do të ishte mashtrim. Asnjëse do, edhe po ta thoni, po ta dëgjoni nga goja e një opozitari, keni drejtë të thoni, Dorian Triti po mashtronse, pamundur. Por të thuash sot që unë do të jap një pako për 8 miliard lekë shtreja, e cila është 68 milion euro. Ndërkohë që 68 milion euro gjysma fondi që marrin sot kontrata koncesionare PPP, po vjen keq, por këtë s'ta pranoj. Nuk mund ta pranoj që 135.000 familje me ndihmë ekonomike dhe persona të aftësuar që janë këta edhe më keq se pensionistët në gjendjen e tyre ekonomike familjare, edhe më keq. Pra ndihmë ekonomike dhe persona me probleme familjare të tyre, persona me probleme shëndeti. Këta marrin nuk pak si inceneratori i Tiranës, që pra e para që nuk është i djegës si nuk djeg, e dim shumë mirë të gjë, është e qartë, transparente kjo gjë, po dhe pronarët janë arrati. I kërkon prokuroria. Ne dhe japim 11 milion euro. Dërkohë 135 familje i japim 9.9. Pra, a është për të përshëndetur fakti që qeveria shqiptare ndërmori një pako? Patjetër, patjetër. Përshëndes doni parë dhe kanë përshëndetur sudën tënde këtu para 3-4 javësh që kemi qenë. Pra kemi kërkuar ne të ndërmerrim një paketë tretë. Nuk morën paketë, ndërmorën pako, ta quajnë si duan. Por ama, a është për të kritikuar fakti që kjo pako është minimaliste? Po patjetër, po. A është për të kritikuar fakti që parat janë, po nuk shkojnë ku duhet? Patjetër, po. A mund të bënte më tepër qeveria? Patjetër që po mund bënte, dhe ja po ja them, ja ku janë zërat. Pa i hyrë reduktimin e shpenzimeve operative për lukse, për dieta, për gjëra, për hotele në pesë yje, pa i hyrë tyre. Se mund të bënte pako 3-4 herë më të lartë se kjo që është sot. Por pse Kosova ndërmori një pako, mbështeti që vit 2022 6 herë më të lartë se Shqipëria? Kosova çka ka Kosova më shumë se ne? Ka një buxhet sa gjysma tonit, dhe ndërmori paketa 3 herë më të larta. Për aritmetik, nëse ne qeveri, nëse shqiptarët do të kishin një qeverisje me filozofinë e qeverisjes së Kosovës, do kishin marrë mbështetje 6 herë më të lartë. Është fakt kjo gjë, nuk ka nevojë për diskutim. Pse që kemi ne të fundit në rajon? Lexon raportin e FMN-s dhe thotë Shqipëria ka ndërmarrë paketën mbështetëse direkte më të ulët në rajon. A na kujton edhe ndonjë gjë tjetër kjo gjë? Po, na kujton kthehemi 2 vite më parë në pandemi. Edhe në pandemi, ditë po prapë FMN-ja. Dhe thoshte, Shqipëria krahasuar me vendet e rajonit, si jam Itali, Greqia këto, ose to krahasuar me fare ne. Po me vendet Malizi, Kosova, Maqedonia, Veri dhe kështu me radhë. Edhe në pandemi po njëta filozofi. Dhe e shkruar zyrtarisht FMN-ja. Dilte dhe thoshe zyrtarisht, Shqipëria me paketën më të dimse më të ulët në rajon. Pra, kemi qenë të funë dhe jemi të fukur, vje puna. Për të kujtuar se si ku do të shkojmë ne, qeveria na kujton gjithë më standartet. Kur vje puna për detyrime që ka qeveria ndaj nesh, neve jemi gjithë më të fundit. Pra, a mund bëndi qeveria më tepër? Po mund bënda. Se do ta dhe shti, me 4% për pensionistët, kjo është diçka që sharake, ku ne dim shumë mirë, që sot gjalpi ishte 500-550 lekë.